Kështu që sot jena të bo Whisper Challenge jo me Gofin edhe me Alin. Mos folim shumë, filloj me Nerani. Like edhe subscribe. Mirë Roma gjithë dhe, përshëndetje. Ani mirë. Okej, kështu që unë i pari pianisti ta shpeqesin dhe gjuset edhe Gofi kam i thonë do fjallë edhe unë e komu mënu me aqëllu se qa për thët ky. E, manej nëse hupi unë, ose nëse hupi Gofi, ape din, manej ndrohëmi me Alin. Ape bëjmë veç me një fjalli, a me dy, me tri. Përshamë. Me një kisha thënë. Me një, a? Ma let është me një. Po ama me Brazilian funk nuk është let. Po, ani të hajt. Me një po bëjmë. Si të duash, ore qune. Arara, arara. Shumë qenë ka delikate. A mi është kje? A e doni nëjë sen? Ja, kërgjo, a se më të të marrë me shetë të thënë. E, një me shumë koka. Shumë e shumë shme. Dravëza. Ha? Dravëza. A dhe njerë? Dravëza. Sa? Dravëza. Dhija. Dravëza. Shko të thonë, ma... Dravëza. Dravëza. Sa dhija, burë? Sa dhija? Qa bëne? Mirë, mirë. Dravëza. Kube, dravëza? Mali. Mola. Mali. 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 Kulmi. Mali. Mali. Aaaa, qysh e burë, qysh me din? Po t'ja e t'u mali, t'ja e t'u bu kështu. Po me gome gjithë. Më z***. Fizioterapi. Ha? Fizioterapi. Fizika. Fizioterapi. Fizionomia. Fizioterapi. Folo ti. Fizioterapi. Folterapi. U krymo, eki. Ha? Eki, eki. Fizioterapi. Fizio? Fizioterapi. Fizioterapi. Për pak, më taje. Shkaja. Edhe pak. Fizioterapi. Fizioterapi. Po të shko, po që ashtu po njët. Ku e gjete fizioterapin? Që e gjete pa të... Ajde, tash. Pem. Pem. Au pëm? Po! Qysh, o burë, kja pas ka marrë dore! Easy peasy lemon squeezy! Easy peasy lemon squeezy! Po, ma dajë së njëfë një gafin, ala së njëfë një, o. Prill! Ma qa se vjallë, o burë! Ajta dhe një? Prill! Gari! Gari! Jo, që të gjithë me është? Prill. Pritni. Jo, prill. Pylli. Jo, prill. Prill. Të burë. Ma zi se Jusuf jo të e hongër. Unë e hau pasull. Prill. Pi? Prill. Në rabo në këta. Pi? Prill. Jo, mërë e farë. Shka e të zdojnë bërë? Prill. Aaaaaa. Orë në Jusufin të një hongër. A të kipo kur Jusufin të... E kom pa, që e ka hongër. Apo nuk po më t'inglon e të si prill. Kësëll kuqja. Kësëll kuqja. Hirushja. Kësëll kuqja. Instituti. Kësëll kuqja. T'kom zonë kesh, t'kom zonë. Kësëll kuqja. Ja. Kësëll kuqja. Kësëll kuqja o burë. Instituti, ja. Kësëll kuqja, instituti. Paj, ku e di qashtu? Ta shte djemë, po ndrona une me Alin Alija, me merë mikrofonin tërë. Brazilione. Brazilione. Cigare. Meksikane. Cigare. Cigare. Oooo, profat vlaq. U bo real ke loja. Tu bo gati. Kuçpak. Shtresa. Kysh? Shtresa. Ja, njerë? Shtresa. Shpresa. Shtresa. Shpia. Shtresa. Shtresa. Ti këshirë ma gojë më bush, apo më këshirë në sy? Gojë më da këshirë, po do këtë që më të këshirë. Uaj, pas ke sy të një anel, jo ne. Si suadi. Këm qëllë Channel 3 e ki link in description. Qka? Qka fa që kësë një saat e zgotu shnjotën? Qe, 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 qe. E kom link in description. E të mërë po një me. Lamborghini. Lamborghini. Leproshi. Lamborghini. Burgia. Lamborghini. Qka është Lamborghini, bro? A Lamborghini. Parastamol. Maximumi.
Paracetamol. E edhe një herë? Paracetamol. Ja, shansim të të mëroj. Paracetamol. Bellissimo. Aha, paracetamol. Brazilioni. Aha. Paracetamol. Paracetamol. Ja, vla, shkaj të thonë. Paracetamol, vlo. A, paracetamol. Po, të të zonë që kam shletë, vlo. Amfetamin. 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 What the fuck? Amfetamin. E dita që kam e lidh me nasi amfetamin. Amfetamin aty. Mose i fillit, mose akojnë on Breaking Bad me i tash. Jupiteri. Kompjuter. Jupiteri. Komper. Jupiteri. Ka edhe një? Jupiteri. Kompjuter a daj? Jo daj. Jupiteri. Jupiter. Jupiter. Konter. No. Jupiteri. Kupeti. Ro. Jo. Jupiteri. Me se të mahon shabit. Ju ka lidh jeta me shabica këti. Jupiteri. Jupiter. A e njëta? Parket. Parket. Ehe. Laminat. Kameraman. Laminat. Lapinat. Lapinat. Laminati. Laminat, apo? Lapinat, ku pelje? Laminat, brese. Sambera u ktheva petune edhe një tur të shofëm të gjipa bollet. A e tuni? Alushi. A i mi? Kush? Maja Balushi me vla. Shofo? Sapuni. Alushi. Sapuni. Skapun. Sapuni. Samun. Jo, sapuni. Sapuni. Bravo. Shampun, shampun. Okej, okej, të po ma i mirë jam. A e të niti Alushi. Anima. Valla, identik mu ka tuk si me pëton Alushi. Bar. Mol. Bar. Bari. Ah, shit. Here we go again. Çyngi. Ha? Çyngi. Çka? Çyngi. Çyli. Yeah, boy. Çyngi. Çuni. Çyngi. Çungi. Së kurs ka me gjithë, çyngi. Çuki. Çyngi. Çyngi. A, çyngi. McLaren. McLaren. Pendrek. McLaren. McLaren? McLarenia? Qysh, o bur, qysh, qysh, për nashta që këshyra ne edhe direkt të qëllova. McLareni. Qori Lazi. Hajtë edhe një. Qori Lazi. Qyngi prap. Qori Lazi. Qori Lazi. Aj, Qori Lazi. A, Qori Lazi. Karizmatik. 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 Kujtë e thonë kujtë e thonë. Okej, tash të jam me litin. Prime. Aeroplan. Prime. Benten. Prime. Bir. Prime. Femen. Prime. Një gjaj gjotë. A që ajo? Prime. Pem. Jo. Prime. P. R. I. Me. Rime. Viagër. Prime. Pem. Jo. Prime. Pej. Prime. Prime. We're gonna do a deep dive. Kush ka bur? Kum si të poshtë e pashtë kompletin e Prime-it që e këtë poshtë. A, kështë si kam qyrë sëtë. Nivea. Shpëzore? Nivea. Televizor? Nivea. File? Nivea. Shfile, shkaj të thonë? Nivea. Shfule? Nivea. Që kjo fjallë e fort, a? Su ka me gjithë kur? Nivea. Mështë të dhjë, të dhjë. Bira, shkaj të thonë dhe? A, zdi. Nivea. Pëjtë ndreja se mërë nalë konga. A e nita? Po, nita, ndreja dhe njerë. Ventilator. Viagra. Ventilator. Navigator. Ventilator. Instruktor. Ventilator. Yes, për dija një. Ventilator. Vezator, a shkaj të thonë? Ventilator. Ventilator. Yes, për di. Na infroshëri. Jo, a i gore, ventilator tash. Zhabic. Zhabic. Letër. Alti? Letër. A jam unë? Letër. Ja, dhe njerë dhuma. Letër o burë. Netflix. Letër. Get rid. Letër. Get here, shkaj të thonë edhe. Letër o burë. Letër. Shtypse? Shkaj të shtyp. Letër. Tjese. Letër. Njeri. O, letër o burë. Tjetër. Letër. Tjetër. Letër. Tjetër. O, letër.
Letër. Tjetër. Letër. Tjetër do. Tjetër. Bravo, bravo. A vë ke diçka tekën tjetër, si më thonë. Do të thëj vota on k. Po letër, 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 letër. Faleminderit shumë që ka ardhur Gofi, që tu me neve me bë challenge edhe Alice, po. Ishte problem, ishte problem mos tani nis, sa të keni nevojë. Kështu që nëse doni halo challenge-a me Gofin atëre, bëneni një 2000 like. 2000. 2500. 2800. 2750 like për challenge tjetër. 3.545.700. Kështu që like, subscribe, ju dua shumë sëmbera.